punën që ka shkaktu këtu, po edhe qeveria, që ka unë licencë, rruga për shumë shoqërore, nuk shoh kërkon në botë, që guxon mu minu, kur ka banorë të. Banorët e fajsojnë kompaninë, ministrinë, komunën dhe mbi të gjitha shtetin, ajo po dihet. Rrezik i madh edhe këtu. Komna, po kalo makina, minimi pa leje. E kush qëndron kjo ministri, ku rrezikohet jeta e qytetarit? Katastrofë, këtu as në Afrikë është kështu nuk kemi interesim përveç vetë që edhe jam të investu këtu, kam edhe të interesun që janë investitorët huaj. Përshëndetje miqtemi nga unë Adeja. Sot kam qenë e ftuar nga banorët e fshatit Plitkovec, ku kanë dashur me shprehë shqetësimin e tyre sa i përket kësaj pamjes të tmerrshme që po e shihni. Është një skandal i vërtet që t'lem pa fjalë. E sidomos edhe rruga këtu që nuk është asfaltume, dhe se në çfarë gjendje të mjerueshme janë lënë banorët. Banorët e fajsojnë kompaninë, ministrinë, komunën dhe mbi të gjitha shtetin, ajo po dihet. Ku banorët disa prej tyre detyrohen edhe me braktis fshatin për shkak të gjendjes që e kanë lënë kështu. Ndiqni pamjet në vazhdim dhe për më shumë detaje qëndroni me neve. Nderuar përshëndetje, si je? Përshëndetje, unë e quhem Ramadan Sopa, jam vendas, tash i mdori babgjyshit, edhe ka qenë Ramadan Sopa, edhe trashimtore jam edhe i pasurisë. Unë kam shqetësime mëdha për Dino kompanisë, e kemi lajmëruan si fshatar disa herë, kemi lajmëruan mes institucione me peticione, në drejtori të inspektoriatit, drejtori infrastrukturës, po sa qeverisë kryetare i ka flet dëshmit me nënshkrime 30 nënshkrime ose 28 janë që kemi bu peticione për rruga e pa kalume. Po e shuhem mbrapa, shka paska... Shifet trash mbrapa në dy ontë, kjo është merri, edhe juve që punën që ka shkaktu këtu, po edhe qeveria, që ka unë licencë, rruga për shumë shoqërore, nuk shoh kërkon në botë, që guxon mu minu, kur ka banorë të. Vija ajrore 300 metra është banimi. Tash dole ma tutje shumë edhe banimi sa ve aftë është. Këtu... E që so është në këtë gjendje, që so ku? Kjo është që një 6 vite është që këtë merë. 6 vite përjetën një që të merë? Që 6 vite është që këtë merë është devijot rruga herë në atë pjesë e në këtë pjesë. 6 vite është që këtë merë. Ajtë pa afro, pak edhe shumë njësë, ka dhe rrezik. Rrezik i madhë dhe këtu. Komna, po kalo makina, ose një... A ju rrugë tjetër s'ke, neve që sajtë do s'ka tjetër, na për me shku këtu në fshat. Që bëni kur të shkua me shi, që keni bu me shi? Duhet me mbyll me najtë këtu, deri kur përmisuat moti me najtë. Ja me thirr një helikopter? Ose këfori me ndërmondëri, në një sëndë. Atje pas këm edhe bërlëg, po sa është thellësia? Mbi 60 metra është thellësia, prej pasurisë natyrore, shka duket, ngërmimi që është bërë mbi 60 metra është thellësia. Kjo shkambe është rreziku numër 1. Rreziku numër 1 është po, shive qomja këti. Tash e fokusojme dhe ato fark rreziku kompania bon. Por një pasurim, një kompanije, jeta njeriu të s'ka vlerë. Do të pasurohet, ose pa marrë parasysh ko shumë qëndron masina, a njeri fshatar të nuk pas ka vlerë kur gjë. Apo ndodh ashtë dhe me braktis fshatin për shkak të kushteve? Ndodh braktisja, ndodh dhe investitorët, ka edhe interesim të investitorëve, që kanë interesim me arme investu, nuk lejohet shka ku kushte. As komuna nuk kam ndërmarrë që sa vite kur gjë. Qëfar përgjigje keni marrë kur jeni anku në komunë? Qëka ju thëshe? E bujme shkum 5-6 vjetë? Po, 6 vite dojmë. Tash, peticioni i fundit, për 8 prillit që është bo, kam edhe minimin që ka buon, kam erë, fokusume, pa licencë, nuk ka pas me qenë që na i dërgan edhe neve këtu, po t'i shuhën edhe qëtë. Nuk ka pas në licencë. Hajde kamera, fokus. Nuk ka pas. Shifet fshatar të qitë flia, kamera kam pe shpijes atje fokusune këtu.
minimi pa leje. E kush qëndron kjo ministri, ku rrezikohet jeta e qytetarit. Veç shikoj. A punojnë punëtorët sa do pak, apo i shëni të punua, veç? Mas para gjysore, 2 punëtori pom, janë dërmarëm edhe si ju pa një që ardhen ata vlargun me nan. Si po, ka kur farë përgjigje, kur farë ndërgjigje, heq. Rreziku deri në maksimum. Rrezik s'ma veç mi varoz, grafim zbyn. Veç mi thoni, bagar tjetër varasi ata rametli që shkojnë edhe, s'ka tjetër. S'kima ti, tu kushte as një ranë, që thash që është lufta e të Edhe bërllëgja pas ka nisë me gjuhajt e kam po grupe. Lufta që ka shumë zbohet, s'ka të rejnë. Dhe me thonë si shtat jena... Pa përkroje kurbina. Pa përkroje. Shifni edhe një fokusoj mirë, pe këtu nuk qëndron 300 metra lartësi vendvanimi. Me rregulloret ministrijës, 550 metra është minimolja, plus sigurimi i vend punimi do të me konin i rrethun e kejtë. Minimolja. A 300 metra këtu s'ekziston. Pa keri në pas kanal që atje kanë lanë. Pa keri pa kur farë. Sigurie, pa kur që hiq, shifët. Rrethoj kur që, bjen shtoza, bjen njeriju këtu kur që hiq. Kur një përgjësi s'ka marrë deri sot asnjë hiq. Unë po e shoh edhe një banor tjetër, është bashkë i këtij fshati apo? Bashkë i këtij fshati djali miqës, është edhe kjo është i lindur këtu. Do është me marrë në pyetje pak edhe këto. Tregon edhe kjo ka përjetuar njëjtën. Nderuar përshëndetje si e? Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjatëm, po mirë se pas ju gjatëm mes valla me Po të vetë na keni gjetë pak gjallë. Unë quhem Hasan Sopa, për ndryshe Haxhi Hasan Sopa. Jam i lindur këtu, që shtëpia vjetër që po duket aty. Po na që tash na ka ardhur puna që mu tërheq krejt që s'po kem as po muna me udhtu, as po muna me kalu, as na kanë prish me gurthys këtu këtë rrugë krejt na kanë herë na qesin aton, herë na aton, edhe po na lënë as me dal me nejt, as me shiju natyra san, ta nuk di ky pushteti ju nuk ka të ndërmarr kur farë mos e heq. Sa po mirët shteti me neve me këso probleme? Kur nisan për që të na, që të prunën, që me që të punën tonë, kur nuk o marrë kur që heq. Kemi ankuë, kemi bërë shkresa, kemi nësin të kryetari komunës, si në inspektoratën. Nuk kanë ndërmarrë, bile s'kanë një hesë kur mos me ndodhë kur që heq. A shërne shfar gjendje gjindët këj vend, kjo rrugë që shkallojmë na gjithë herë të rrezikum. Sa herë vim këtu me tuta, po vim në tonë. Do e thonë gjithë jeni të rrezikum. Po gjithë herë. Edhe fshatin braktisët kur Po braktisët e ka investitor që dojnë me orë si vinë këtu e shuhen këtë vend, rrugën, më në rënë për largohen, se ka plot investitor. Po jo nuk edhe për qështu. shembja shumë letë ndodha. Katastrofë, këtu as në Afrika është kështu nuk, jo, me lonë këtë gjendje rrugën, sukur këtu, po kanë gjithë, hajtë se s'kas po bojnë zonë, na kemi bojnë disa hera kese, po bëllë s'kanë marë për asyj, sukur mësë me pas shtetas, kur gjë heq as kryetare, as spektarët, as kërkush heq. As kryetarja? Jo. Tani votat i lypin jo? Po votat i lypin, unë jem konë gjithë herë jem konë për qëtë kryetarë, ja kom konë votën, po tash, mu ka gërdit mo as vot, as du me bisedu me të se na ka pruen, të qysh na ka prish krejt edhe trunin, krejt rahati na ka prish, qysh nuk di qysh ndryshme. S'ka ndërmarë kur gjë, ka mujt me ndërmarë. Na s'kemi kërku me janë ndërprej punën, as kur gjë veç rrugën me na ndrejt, me kalunat, kalun lirë, gjithë herë me frikë me zvim këtu me, po jo, s'ka ndërmarë, sukur s'ka gjënë gjallë të heq, që ashtu kanë bendua. Tash nuk di, që do të bëhet nuk di ma nej. Neve në ka ardhen tash, që shme thonë shpitit e huna vetë, veç me blokue me rrugën që mos milonë mo, heq, tjetër arsyën as s'muna me qëtë zidhje. Kretë kemi, nëse edhe një javë dhe nuk ndërmarin diçka na kemi bloku atje, s'kanë me mujta me dalë, me orë, ka me punu, as poshtë anena kemi bloku kretë, se nuk qashtu na kam pru punën që tepër na jemi, na kam po që na hajtë po dërrushëm, hajtë sot, hajtë nesë, hajtë,
s'ka kërë që heq edhe... Dhe me thonë që jeni dëshpëru Ama total. shumë që vallaj, unë kryetorin, tash ne të përshprejna, e kom pas hamik, po edhe kom pasën gjithëherë. Po jo që tash e ka të fru... Që ta bëni ju të sa bën kërkosh? Qashtë. Po ndërhi. E ka Ministria Minjera, këto, aja është përgjësi me modhe, të na kryetori, se Ministria Minjera do të me konën prezent gjdo minim në gjdo punë. Se pylltaria, Ministria Pylltaries dhe Minjera, ata në veçantë. Tana i bëjmë peticion kryetorit, me donë me inspektor të punës, me vërzhgu, me siguru. Nuk po mirë ka parasysh kur gjatë, prej komunas, për ministrisa. Ministria hiq. I pat edhe inqizimet dhe një kam, minim pa leje, pa licencë mu bon, në prezent fshatorve, në vija aerore 300 metra, veç të shë. 300 metra kur bëhet minimit dhe shkakton. E do mënë vdekje prusë është. S'ki atë ma foli, ja pështova. Aja është vdekje prusë. Të shprim total. Ti, po dhjetë në çfarë gjendje në ka pru, edhe që ashtu veprojnë të na, tjertë, që qëndrojnë bas tyne. Po është edhe një banor tjetër. Unë ata na me shkuën edhe me po taman shpia, nuk janë ato villa, janë shpijat banimit. Mbi 113 vjetë ku janë, se jo biznese, po vend lindje. I shohëm edhe sa qëndron taman vija aerore. Tash këna me shku. Përshëndetje. Përshëndetje, se jeni ani mirë. Mirë, faleminderit, jo. Mirë, faleminderit. Cili është shqetësimi juaj për rrugë po kuptohet, po me sa ndëgjova je edhe që do me investu për villa. Po, faktikisht jemi në proces, mirë, po për një merë na ka vështirësu shumë edhe në një farë mënyrë na ka pa mundësu për me bo diçka të tillë. Kom bisedu me disa persona për shembull edhe që kanë bagera që na duhet për me mujt me kry punën atje nalt ku e kemi qëllimin. Disa prej tyre sapo kanë kalu këtu, më njerë përgjigja e parë ka qenë që nuk mujna, se edhe nuk mujna me rreziku për shembull mjetet tona për me ardhur atje nalt, nuk ja vlen. Edhe tash për momentin veç jemi në pritje derisa të bëhet diçka. Kjo pjesë këto është veç një pjesë e problemit, faktikisht kemi nevojë dhe kemi bo kërkesë edhe kemi marrë edhe premtime për asfaltimin e rrugës brenda fshatit, jo veç kësaj pjesës këtu. Është një pjesë të mëndë që për me ftu njerës, për me ardhë, me najtë në këtë teren, edhe nuk besoj që dikush kishte me ardhë me kjerën e tyne për shembull me shtine për këse rrugësh. Sa këtova ju edhe keni lënë Amerikën për marrë në vendin juaj me investu? Po, kam qenë në Amerikë një 15 vjetë, tash jam në Kosovë. Kemi interesim përveç vetë që edhe jam të investu këto, kam edhe të interesun që janë investitorët huaj, disa prej tyre, mirë po për momentin pa u rregullu që kjo përbes nuk po muna as mi u paraqit kur çfarë plan projekte, as mi dhon kur çfarë përgjigje, as nuk edhe thjesht po kam frikë edhe me i ftu me ardhë me pa, se momentin që e shaj këto thot për çka qysh unë me ardhë me investu këto, edhe ndiqysh pak e absurde, po. Faleminderit shumë për kohën. Jo, faleminderit edhe për juve që ketë. Kisha pas që kam u bo një zgjidhje se nuk është normale. Jo, normale nuk më duket as pak. Jo. Sidomos kur rrezikohen edhe banorët edhe disa prej tyre detyrohen me braktis fshatin, për shkak kushteve që nuk i merr parasysh as ministria, as komuna, as shteti, as kërkosh. Po, faktikisht tash sa i përket banorëve këtu një pjesë e madhe, sidomos gjatë dimnit nuk mundin me najt hiç. Mundeni me pa atje manalt, për shembull ka shtëpi, ka njerëz që jetojnë këtu që kanë toka këtu, po realitet për shembull edhe mund me ardh me një traktor atë diçka edhe me kalu pak kohë, apo që për me pas lëvizje është pak e vështirë. Na po vazhdojnë ata kështu edhe me kqyr atë pjesën tjetër, me marr pamje, me i paraqit sa më shumë edhe pamjet. Po, mundna me shku me pa aty edhe ku është pjesa më e bukur, se kënena edhe në peshomi këtë tmerrën, edhe anena rruga nuk është e mirë, qysh thash edhe më herët, kem nevojë për asfaltimin. Po rrezik e kena me shku, po nuk kena çare. Diqysh do t'ja dalëm. Pa e prezantu edhe në pjesën. Faleminderit. Hajde vazhdojmë. Këtu erdhëm tek shtëpia jote. Shtëpia e jam me Hasan Supa.
Po jem deklaru kush jem të kjo. Unë jem i lindën me 15 tretin 1954 të shtëpi. Deri 1971 kemi dalë për këtë ujtë. A? Se do të priktu? Se s'kishëm kushte jetese, kishëm rrugë, s'kishëm rrymë, s'kishëm atëherë, s'ka pas kur gjëhej veç me traktura, me kual, s'ka pas kur farë zhidhe, kemi dalën. E tash? Ma port, tash, kjo shpi, une e ku pasitën 71. Po e ku marru e në malë atje e ku manal, atje që të jetoj. E që ke pjesë që të bibi ka shumë e ko në afërsi me domin që e po ma tja, po. Po, kjo shumë, Në me thonë që kjo rrugë na pru një shtët muen, po. tjetë rrugë nuk ka. Ja s'kim, na tjetë rrugë. Po, që asojmë, kënina kërkas mujna, s'kim dole kërkab, po, që e rrugë është për kretë fshotin, nartë atje që jënë do logje, kjo logja jënë qëtë. Po i shë edhe villat që pas kanë bu investime, po soja ka vletash për këtu investime që i kanë bu? Po ata kanë vendu që po drejcet diçka, po ndryshon diçka, po ndryqet rruga, edhe kanë marrën, kanë dërtu që to villa, edhe na qashtu, edhe ne vlovin e kam marru e shpijen e, për s'ka e me, veç ta shoftof kretë, o bu pishmon që e kam marru, e veç koku i rrugët që nuk po mujna me buzë, kur farë zhidhe, veç jemi metë që shto jemi metë. Po besoj edhe shpresoj që komuna ka me marrë një zgjidhje që mos me lonë këtë gjendje. Po i komuna me dosh komuna nuk na kish lonë këtë gjendje. Me qenë se dhe kryetori me ke paska. E ke pas. E kom halo me ke kom po. Qysh për kryetor me lonë kësi gjendje, e si të mos mikon. Mu ka dolën kështu se unë e kom pos ham mik, po dhe ju më konën adhurusi tina gjithherë, e kom votu gjithherë, po tash mo jënë shkëput me ka krejt aje din mirë, që mo së më ka mua. Se na ka të pru që s'ka ndërmarë kur gjë heq. Na kemi kërkuar më na uzhirtin, uj, 80 metra, po do të me shku këtu fell, për me marruin. A ka është ma nartë atje, e i patë më thonë, bëna një zhidhe të ujt, nuk na i ka bërë, tha përja bëj projektin edhe po këshymë tani, që 2 vjetë mo s'ka ndërmarë. A shumë letë është me romit lirë, ku është ai burimi naltë është atje. Po jo, si s'ka ndërmarë. E që atë unë jëmë të krejt për tina që s'ka ndërmarë kur gjë për ne. Populli kështë mi që durt. I kom që durtën, valaj po, se tepër në ka zgëni, në ka... Ditë qësh më shpresë për vjetë. Faleminderit shumë për kohën. S'ka se faleminderit e për juve që keni ardhë më në po ku... Se edhe na që punë e kemë ku ka që së ndodhi shqetsime, e keni po e çfarë as në Afrikë, si vene shkatrem çka kanë bu këtu me këtu rrugë, nuk ka as në Afrikë, në s'besoj. Hiq mës me pas shtetë kërkun hiq, veta i pronari që i kompanisë, nuk gudzon, nuk duhet me lonë ashtu po këtu, as shteti, as pronari, as kërkush, që në interesu hiq.